ka rivalitetin në distancë për talentet ku që zi të këthiri e presidentit tha që për mbështetje. Munkesa një stadiumi që plëcon kushtet e vendosura nga UEFA, prejeti bashkoj sëri shqiptarët e Shqipëris ma ato të Kosovës në stadiumin Loro Borici. Situata është jo e zakont, pas nuk bëdë fjalë më për mbështetin e ekipit komtar, por për përfajsuese në Kosovës. Brenda tre ditë shqyteti shkodrës do të mirë prezë dë ndeshët të vlefshme për kualifikuese Rusi 2018. Edhe kjo një situate pa zakontë njoja e Kosovës nga FIFA dhe UEFA të shumë dhe opinioni sportiv. Futbolistët u të ruan të zjedhin, po ashtu dhe tifozot. E gjithë kjo situatë bën sfidën Kosovë-Kroaci shumë të veçantë. Ndërtimi i stadiumit Loro Boriçi ishte një bekim mbi të gjitha për Kosovën, pas e distanca e vogël ja bën dhe më të lehtë prezencën e tifozëve. Fakti që Kosova shpritse, i josh dhe më shumë për të qenë pranishëm në Loro Boriçi. Për të parë tifozët e Shqipëris në stadium do tjetë vështir, e vështirë, pasë shkodranët nuk kanë pasur akses për të bler një bilet. Të pak të një në rrugë zyrtare. Medat në Kosovë disa për disa ditësh kanë shprejur shqetsimin për shqitën e biletave në tregun e zi. Biletë me lirë kushton të 7 euro, ndërsa jo me shtrenta 130 euro në zonën VIP. Por këto të shmimi e në shumë fishuar në tregun e zi. Ajo që shqetson dhe më shumë tifozët ës Një urdër të cilin drejtuës të Federatës e Kosovës dëshërën të azbatojnë me shdo kusht, por si shdo shpreje dhe të rënjëri bunjaki, kjo është praktikisht e pa mundur. Kjo ndeshe prije të hapë shumë punë dhe policisë e qarkut të shkodër, pas i kroate kanë raportuar për të të mundshme në stadium. Dere në këto momente kemi shqitur 800 bireta dhe kemi informacione që dikush të shëron të kryoj të në stadium. është prejur Miroslav Markovic, zyrtari sigurisë në Federatën e Futbolit të Kroatsis. Tifozot Ultras Kroate njën përse dhe në tyre kundër Federatës Kroate, kujtojmë deshën e ndërprerë në ero 2016 kundër Republikës Qeke. Madje UEFA kërcenoj dhe me përre nga kampionat e Evropian.